Ti ki pëlqim. 4 2. Ç'është ka po? Fjalët e mia. Ki pëlqim, ki simpati, të pëlqen shumë. Ai ruhet. Se mendon se ruhet? Atë, a? Se mendon se ruhet? Po ruhet, se. S'ka kushtrimi lidhje jashtë, po tipi që është është të mendon. Qysh po thojsh? Kushtrimi nuk ka lidhje jashtë, nuk e ka dikon jashtë, po tipi që është ma i mbyllt, ma i ndrojtun. Se po thojsh jashtë ish ka ndryshe? Normal. Pa da që shka po të kallëzoj diçka, qoftë se, qoftë se ki pëlqim një femën, e një femën një mashkull, mm. apo jashtë apo mrena. Po s'ka mo pëlqim për kushtrimin. S'besoj. Pëlqimi s'heket sot për nesër. E merr vesh nesër. S'heket sot për nesër, sas. E merr vesh. Jo, po në për ta... Jo, po të raport, po pëlqimi jetë. Jo, dashnia, nëse ki dashni për dikon, dashnia me simpatia kalon. Unë s'kum pas dashni për to, simpati. Unë s'kum pas dashni për to, simpati. Po, ja, simpati, po edhe simpati. Po dashni s'kum pas. Atëherë ftoftë situacionin sa e ka tregu pak ma... A je me mu shtu? Jo, Unë do thoja, lidhja e shpejt, vdes shpejt. A jam a s'jam? Po, ai u konë ma i ftoft në raport me mu. A jam a s'jam? Pëlqimi që i bje, Po, s'jam fizika korrekt. që se veç të kuptumi. Sa, sa e ka de, sa, sa një njeri se ka qef shumë, shumë, sa njeri zemër mirë ka qef mu dashuru, po kur e sheh se sot u hecë, se normal u djeg një herë, ruhet. Jo, që pëlqimi mund mu po, mu konë, Është- se pëlqen si djalë, po raportet janë ftohtë se nuk e ndjen më njëjtë. Nuk e, Sa, sa? nuk e pëlqej si mashkull mua, mo njëjtë e du si njeri. Si A, si njeri e du njeri, njëjtë. Si njeri, po. Nuk besoj. Jo, A si kështu, si respekt, a po? respekt, si njeri Po po, e se du djalosh njëjtë. është. Dash s'ban mja hup sene që e ka Unë e muj meritë. me pas raport me to edhe jashtë si E do me njeri. thonë, jo një muj shtu veç që një shuqnu. Po kur gjë s'kena A pas ki me- po si mytin pak ma të madh? Jo, jo, sa se s'kum dash me pas lidhje mrena, kur. Seriozisht. Qa sa jeni? Pse tash të në 21 prof? Ludo, se cili e shtri, i shtrin kom sa ka jargonin. Ai. Kështu që unë e di dhe ku jam shku. Jo, bën thash, unë çka po është, normal ti qysh je, Zë të të kujtë, pëlqimi mund më konë që s'ta merr menja. Në kohë s'dosh me menu atë pjesë. po Unë e pëlqi- di dhe arsyet pse. Po po, na po të kuptojmë ketë, unë si ma sjellës, A do me i nda arsyet pse, apo? si ma sjellës, Jo, unë i di arsyet pse. si ma sjellës, Pse. si ma sjellës kushtrimit i konvenon kjo, i, është tip si kjo. Po kjo ma e qelë si kushtrimi, E- kushtrimi definitiv, halo kjo s'un e ka njeftu, qysh duhet. Halo kjo nuk din kush o kushtrimi, a kushtrimi e dini që po qenë kush o kjo, se ju Jo, ka unë e qenë. di 100% kush o kushtrimi. A mund s'du, s'du mi nxjerr kush o kushtrimi. Okej, unë edhe unë e di plus minus, se sa? Edhe unë e di eksakt kush është. Kushtrimi do thoja me gjithë banorët se shumë i hapur, me, po me Sasën e kam pa që është hap shumë kushtrimi. Jo, me mu, I o beson. Sa si Edhe më beson. pëlqen se nuk është tipi Sa, që sa? të fut me një thes me tjerët. Po ka. Të veçon ty edhe me ty i flet tamam gjërat. Po që ata respektoj që nesër dalë prej shtëpisë me kushtrimin e kam raportin ma ndryshe prej këtij tjerëve. Po. Ai e ka veçu Sasën, nuk i ka fut Se me një kushtrimi thes ka Sasën mujt- me gjithë vajzat. Kushtrimi ka mujt mi shfrytzu situatën. Se unë, prime, kum thonë, më pëlqen kushtrimi. Edhe ka mujt mi shfrytzu situatën, se ka shfrytzu, se ka bo. Dhe Edhe tani se ka dit, kushtrimi- se ka dit storjen teme, s'ka dit kurgjo për mu. Unë s'po tham se ka shfrytzu, po Edhe nuk e ka E ka fut me një këshyr pak thes në me gjithë favor të vetë. vajzat. Nuk e ka fut me një thes me gjithë vajzat. Jo, Ludo. Alba ka drejt. Uh, respektin që ja bën Sasës, nuk ja bën gjithë vajzave në atë lloj mënyre si Sasës. Po Bisedat që bën Sasa me nuk ka një person Sasën, se s'e respekton. Me nuk më këshyr. kupton. Uh, Respektin më ekstra e ka vetëm me Sasën, jo me vajzat e tjera. Me vajzat e tjera ka respektin minimal njerëzor patjetër, se jemi njerëz. Po Sasën e veçon pak më ndryshe, me drejtën e tij se puna e pëlqimit. Ama kushtrimi edhe bisedat madje respekton Sasën më shumë se vajzat e tjera, se hapet më shumë me Me Sasën mu se sa lujtë me të tjerat. 19, po. bro. Mu më pëlqen kur një mashkull e veçon një femër pak më ndryshe se tjerat. Jo, jo, e ka tregu respektin për mu. Po. Hajde. E ka nxjerr mbretnesh. Mbretnesh ka nxjerr. Ja, hajde ti, hajde. Ja me ty du me lujt, ja me ty du me lujt. Hajde, hajde. Jo si meshkuj që hapen me një femra, pa lidhje. Për që ato e respektoj shumë. Ledhato njërën, ledhato tjetrën. Muhabet me njërën, muhabet me tjetrën. Kushtrimi fare. Hajde. A edhe me mu i ka pas kufit. Hm? Edhe me mu i ka pas kufit. Po. Veç është qelë normalisht më shumë me ty. Jo afro me njërën, afro me tjetrën, muhabet me njërën, muhabet me tjetrën. Për zotin, mashallah, ashtu ka lezet mashkulli. Unë po them nesër me dalë prej shpis, po. kushtrimi është njeri i parë që me pas kontakt njejt, raport njejt me të. Me vazhdu me njohë. Jo me njohë si djalë, se di që mes nesh s'ka me pas kurgjo. Po. Po raportin kemi pas njejt, shoqnin kemi pas njejt. Pa plak, a din me lujti, a shka puna jo se kjo? Pse më dukesh mu sikur ti ke pëlqim për kushtrimin? Kom pas. Kom pas shumë. Po. A pse jo më, apo s'don ta ndash arsyen? Jo, me kohë zbehet ku e sheh që tjetri s'ta jep njejt. A, po. Ku e sheh që tjetri të respekton si shoqe, Edhe di ça më pëlqen gjë tjetër? Se zakonisht meshkujt, kur duan t'ia bëjnë qartë një femre që s'duan të kenë më me atë, edhe e përtallin para tjerëve. Kushtrimi s'e ka bë fare me të përtall ty. Edhe nga kushtrimi ne s'kemi vërejt asnjë shenjë që ai ta ka bë qartë ty që të shoh si shoqe. Je ti e para që e thua. Hallall i qoftë jo, për jo, zotin. Jo, për qato unë për mu është qëtu. Po. Për qato është pika eme e dobët kushtrimi, se e di unë çfarë situata ka mujtë mi shfrytzu dhe s'e ka bo. Edhe s'i ka shfrytzu. Po, nuk ka drejt me shfrytzu. Nuk ka, nuk ka drejt. Se nuk je ti një njeri se mund shkallaj me shfrytzu. Për loj, ai ka pas drejt mi bo... Qysh zemër? Nëse unë i kum thonë atij që më pëlqen, në prime, para krejt botës, i kum thonë më pëlqen kushtrimi, e ka mujtë mi shfrytzu qysh dush në prime. Për bo lojë. Ka mujtë mi shfrytzu qysh dush. Ka mujtë me bo lojë me mu qysh don. Ai me mu s'e ka bo. A bo nuk ka fair. Po, po se që kjo është ai. Po pra, Që kjo ai është është tipi fair. njeri që është ai. Po. Që kjo kushtrimi. Po që ato për mu është qëtu dhe tjerët janë qëtu. Edhe Pavarësisht- prap, edhe prap e vlerëson Sasën më shumë se femrat e tjera në aspekt afrimiteti. Bisedash, afrimiteti, gjëra të tjera. Nuk e fut me një thes me tjerat. Po se ka një muj janë emocionet atë lojë. S'është çështje emocionesh, është çështje që... Respektit. Vlerësimi. Respekti, edhe Vlerësim. është çështje që sa, s'e ka keqpërdor. Po. Se unë këtë kohën i kum shpreh pëlqim. Këtë Si kohën dihet i ç'a kum ndodh thonë jashtë. që më pëlqen, këtë kohën. Edhe s'e ka shfrytzu. Edhe nëse unë kisha mujtë me konë jo në preferencat e tij, ai s'më ka bo me mu ni keq. Edhe shi sa i zoti është, a? Edhe përkundrazi që e kanë bo qartë njëri me tjetrin për shoqni, domethënë ja ka bo qartë ai, ne s'e kemi dallu Sasa ka qenë ajo që na ka tregu ne. Se ai prapë e trajton si mbretëreshë para gjithë neve. Që nuk len hapësirë të kuptohet që kushtrimi. Kushtrim. Kemi ça kemi debate gjëra, unë jam fer në gjërat që i mendoj, domethënë Jo. vlerësimet e njeriut. A mush me ma lo, Është a mush me lo drejta. qit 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 Jo, ama për të pjesa e kushtrimit, Jo, po që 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 zhy? veç hi n'gjynah nëse them diçka. Sa jepë që top këtë por zotë. Nëse nëse nuk më përdor për lojë. Se na femnat mund me përdor secilin për lojë, secilin. Mund të bëjmë drama. Po te ai unë s'kom lojë. Definitivisht është i vetmi njeri që unë e shoh si njeri i fundit. Nëse mu m'kishin thonë, a do me dalë sot prej lojës, a do me bo lojë me kushtrimin, kundër kushtrimit, kisha thonë du me dalë prej lojës. është njeri i fundit që e shoh si njeri për lojë. A je që me kushtrimin, këtu mbrënda shpi, vetëm me kushtrimin, ndihesh maksimumi jot në lirshmëri? Në energji, në bashkëfunksionim? Ka rrjedh. Po. Ka rrjedh natyrshëm. Për shembull me Klodin, me Edin, i kom. Ama po mos ishte kushtrimi në shpi, besoj do dukeshte pak bosh shpia, apo? Jo, jo. Në kuptimin... Jo, jo. S'ka të bëjë. Se mu më duket sikur me kushtrimin je më e lirshme se çdo person tjetër. E me kushtrimin ma s'pakti foli. Se jeni të lidhur me energji. Mas pakti kemi komunikim. Po. Mas pakti. Njeri që mas shumti kom komunikim është Edi dhe edhe Klodi. Okej. Kushtrimi është njeri i fundit që kom komunikim me të, i fundit. Se keni komunikimin energjezi. Kur do do luj me mu?